Punëtori i kompanisë së pastrimit në Mitrovicë dyshohet se psoi infarkt në vendin e punës, kolegët e tij thonë se kishte shëndet të mirë. Katër pacientë ikin nga enti special në shtime, dy nga ata u rikthyen, dy po kërkohen nga institucioni, thonë se asnjëri nuk paraqet rrezik. Në hyrje të QPUK-s të bëhet bërrogu, rrezikohen pacientët nga kompania pastrimit, thonë se s'kan kompetenca për mirëmbajtje. Ankesa e kërkesa ndaj komunës së Lipianit kanë tashë sa kohë, por banorët e Glogocit vazhdojnë të kenë të lashe me rrugën e fshatit. Janari me zbritje që s'kan fund. Oferta vlen nga 27 janar, deri me 5 shkurt. Bau Market, bau shembull. Përshëndetje të nderuar shikues të televizionit 7, kemi nisë kështu edicionin lajmeve të orës 19:30, këtu në të 7, ju njohim me disa nga ngjarjet kryesore para prakisht, derisa tani nisim me kronikën e parë që ka të bëjë me vdekjen e një punëtori 53 vjeçar në kompaninë e pastrimit unitetin në Mitrovicë, i cili vdiq në vendin e tij të punës. Kolegët e tij thanë për të shtatë se gjendja shëndetësore tashmë të ndjerit ishte e mirë. Ai po dyshohet se vdiq nga ataku kardiak. Edhe familjarët po besojnë që vdekja e tij ishte natyrore, derisa ai u varros po sot në fshatin e tij të lindjes. Dita e premte e gjeti në këtë lokacion. Ani pse shkoi të kryente punën e tij, punëtori i kompanisë së pastrimit unitetin në Mitrovicë, me inicialet B.B, nuk arriti ta përfundonte atë. Kjo pasi gjatë kohës sa po punonte në teren, ai pësoi infarkt, që rezultoi fatal për të. E Isa Kaluda, banori i fshatit Pirç të Mitrovicës, i cili pak para vdekjes bisedoi me 53 vjeçarin, tregon se si ndodhi rasti. Pre tyt erti tu, i pas tu nga rrugën, nga ova, e sa e shkom ma di hava, se s'ka pas ma ne. E ndi me shpetë u vanu, këgja shumë, po s'kis mujt e pëthu. Këtë e konfirmoi edhe policia e rajonit të Mitrovicës. Dje rreth orës 11 është raportuar se në fshatin Pirç të Mitrovicës është gjetur pa shenja jetë viktima B.B, mashkull i moshës 53 vjeçare. Me urdhër të prokurorit, trupi i pajet dërgohet në IML për obduksion. E të mërzitur me atë që ndodhi, shprehen kolegët e tij tek kompania ku tashmë i ndjeri punonte prej kohësh. Po do na ka prek për më përdej të mërzit shumë, se e kom posë momentin sa për mëngjes, e kom posë një ajgore me to. E kom gjohë qysh më të, se unë jam punëtori vjetër të, shko njëri mirë, nuk ka bo probleme, ka punu. Ndërko, se si ishë njoftuar për rastin, tregon Sami Aliu, mbikëqyrës i punëtorve në kompaninë e pastrimit uniteti. Kom rrinë vendin e nxarjes para emergjensës edhe njësis policis, e kom po që është një gjendje shumë të rëndë, do me thonë i pa vedije, pa frymarrje. Pas 20 minuta që kom rrënë, kanë ardhur njësi emergjente edhe kanë konstatuar vdekjen. Gjatë kësaj të shtune, u bë edhe varrimi i tashmë të ndjerit. Për shkak të gjendjes së rënduar emocionale, familjarët nuk pranuan të flasin para kamerave. Megjithatë, prapë atyre për televizionin thanë se nuk kanë dyshime mbi vdekjen, mirë po mendojnë se vdekja ishte e natyrshme. Gjatë ditës, nga emergjenca e spitalit të Mitrovicës, nuk dhanë detaje se cilat ishin arsyet e vonesës për të arritur tek vendi i ngjarjes. Me jetë psoi edhe në një punëtor i cili po punonte në shtyllën elektrike në fshatin Levosh të Pejës. Ai derisa ishte duke punuar në këtë shtyllë, ra në orën 11:45 të shtunën. Rastin e ka konfirmuar edhe zëdhënësi policisë e Kosovës për rajonin e Pejës Fadil Gashi. Sipas Gashit, vdekjen e punëtorit e ka konstatuar ekipi mjekësor, por ende nuk dihet nëse vdekja ka ardhur si pasojë kontaktit me rrymën. Ndërkaq një person tjetër e psoi vetëm me lëndime të trupore pasi ra nga një objekt në komunën e Fushë Kosovës.
Rastin e ka konfirmuar edhe zëdhënësia policisë për rajonin e Prishtinës Flora Ameti. Sot rreth orës 13:40 minuta kemi pranuar informatën se në rrugën Gjergj Fishta në Fush Kosov, një person ka psuar lëndime trupore, njëti dyshohet se ka rënë prej një objekti. Personi lënduar është dërguar për tretman mjekësor në ÇKUK. Në vendin e ngjarjes ka ndalë një sitë të nevojshme policore, të cilët kanë filluar hetimet në koordinim me prokurorinë dhe inspektoratin e punës, ka thënë Ameti nga policia e Kosovës. Dërgaq policia e Kosovës është në kërkim edhe të dy pacientëve të qendrës rehabilituese psikiatrike në Shtime, të cilët ikën bashkë me dy të tjerë nga aty. Por se këta dy të fundit u kthyen vetë. Drejtori i kësaj qendri tha për të shtatë se asnjëri prej tyre nuk paraqet rrezik. Këto rrethoja janë mjaft të larta. Pavarësisht këtij fakti, dy pacientë të qendrës rehabilituese psikiatrike në Shtime arritën t'i kalojnë ato gjatë ditës së premte. Pasi e përmbushën qëllimin për të ikur nga aty, 62 vjeçarët, njëri nga Peja e tjetri nga Prishtina, nuk kishin ku të shkonin dhe u kthyen në mëngjesin e së shtunës. Por njëjt nuk vepruan dy të tjerë, të cilët morën leje për të dalë e su kthyen më fare. Dy prej pacientëve të arratisur nga kjo qendër vetë janë kthyer këto gjatë orëve të hershme të mëngjesit. Po stafit mjekësor aty edhe drejtori këtij institucioni thotë se dy pacientët që ndodhen ende jashtë nuk përbëjnë rrezik për askënd. Dy pacientë kanë dalë me leje të zakonshme që ne i lejojmë me dalën në qytet dhe ata më herët kanë respektuar orarin e daljes dhe kthimit në institucion. Mirë, po kësaj rrodhe nuk janë lajmëruar. Nuk janë njerëz të cilët mund të shtrojnë ndonjë dhunë apo ndonjë abuzim natyre ndryshme. Që të dy janë të qetë. Zanela i thotë se janë lajmëruar organet policore, por shton faktin se enti special nuk është institucion i mbyllur. Fakt është që disa prej pacientëve ikin, sepse janë të kalueshme edhe ato rrethoja të sigurisë. Ekziston një mundësi në kuptimin e ikjes së një pacienti në çdo kohë, për arsye se ky institucion është i tipit të hapur, nuk është i tipit mbyllur. Në kërkim të pacientëve është dhe policia e Kosovës në rajonin e Ferizajit. Për këtë rast ata kanë njoftuar se janë lajmëruar të gjitha njësitet policore. Ndërkaq në burgun e Dubravës, një i burgosur është sulmuar fizikisht nga 5 burgosur të tjerë, sipas policisë viktimës i është ofruar tretman mjekësor. Me tre shkurt rreth orës 15:30 minuta, lëndime trupore ka psuar viktima mashkull kosovari, burgosur, pasi i njëjti është sulmuar fizikisht nga 5 të dyshuar meshkuj kosovar, po ashtu të burgosur. Viktimës i është ofruar tretman mjekësor, rasti nën hetime, thot në raportin ditor të policisë së Kosovës. Ata që marrin tretman mjekësor në qendrën klinike universitare të Kosovës, po rrezikojnë nga mbeturinat e shumta të cilat janë grumbulluar tash sa vite dhe cilat po shkaktojnë edhe grumbullimin e qenve endasak. Ky bërllog aty është prej kohësh, ndërkaq largimin e tij nga kompania pastrimi thonë që nuk e kanë përgjegjësi, kurse nga SSKUK nuk janë përgjigjur ankesave të qytetarve. Hyrjet e daljet përmes kësaj laure janë të vazhdueshme. Pacientët që marrin trajtim në klinikat e ÇKUK-s, por edhe familjarët e tyre sa hyjnë dalin përballen me këtë pamje. Kjo hapësirë që gjendet krejt afër qendrës klinike universitare të Kosovës tashmë shëndruar në një deponim beturinash. Prania e bërllogut ka shtuar edhe praninë e qendëve ndacak. Qytetarët thonë se i shqetëson kjo gjendje pasi sipas tyre kaq shumë beturina rrezikojnë shëndetin e pacientëve që trajtohen afër. Ata vinë më shërua, si të kalujen qëtu, se pa e qitë rruga në i ka nuk bohet, kur të shuhen qëtu, të një kanë qka me marë, të një për të mira, pëshe? Të tjerë përgjësin e hedhin tek banorët që jetojnë në shtëpit afër hyrjes e ÇKUK-s. Në ka përgjësi se nuk do të me gjuhë të bërlogën në për spitalit. Është vendi ku me gjuhë, nuk ka nevojnë në për spital të. Ata apelojnë për kujdeset nga kompania pastrimi, ajo që është përgjegjëse për mirëmbajtjen e oborrit të ÇKUK-s. Kërkon botë nuk ka menaxhim ma do mbeturina pse tani. Keq, shumë keq mas pari na qytetar që nuk jemi vetëdijshëm për këtë çështje,
E mandoj edhe kompanit cilat janë përgjegjëse për veturina. Nga kjo kompanie mirëmbajtjes i thanë televizionet se nuk kanë kompetenca për largimin e këtyre mbeturinave. Është shumë pik problematike, ku shihet aty qarta se që përveç qytetarve dhe bizneset e ndryshme hedhin mbeturinat e shumta dhe është krijuar si pik grumbulluse e mbeturinave, të cilën patjetër për shkak të imazhit të kompanisë të ambientit, kompania pastrimi është obliguar që t'i largojë ato mbeturinat çdo natë. Por këta kontejner janë të stërmbushur. Edhe për këtë zëdhënësi Ademi ka një përgjigje. Që aty ka një sasi shumë të madhe, vazhdimisht krijohen mbeturina shumë, mirë po kompania pastrimi kryen largimin e mbeturinave dy herë brenda 24 orëve në intervalin kohor 19 deri në 12 ora. Gjatë seancës televizioni dërgoi pyetje edhe në shërbimin spitalor klinike universitar të Kosovës, por të njëjtit nuk thyen përgjigje. Dërgaj në lagjën veterniku të Prishtinës, banorët shumë shpejt mund të marrin shërbime mjekësore në qendrën e mjekësisë familjare, një qendër e re e cila është në përfundim e sipër. Nga komuna tregojnë se cilat shërbime do të ofrohen aty derisa qytetarët e kanë mirëpritur këtë qendër të re. Ndërtimi i këtij objekti kishte filluar 2 vite më parë. Pas një ndalese punimesh, ato kanë filluar prapë në shtator të vitit të kaluar. E gjithë kjo për ndërtimin e qendrës së mjekësisë familjare në Veternik të Prishtinës. Fillimi i punës në atë objekt është i nevojshëm sipas drejtorit të shëndetësisë në komunën e Prishtinës, Izet Sadikut. Mendoj që do të ketë një lehtësim. Edhe për këto qendra të tjera, sidomos për Dardanin, ku mendoj që numri më i madh i pacientëve ka gravituar në këtë qendër. Prandaj, domethënë, jemi në fazën përfundimtare të përgatitjes për me përgatitje për fillim punë dhe mendojmë që shumë shpejt kjo që do të filloj me alani shërime. E si pas Sadikut, kjo është data kur pritet që për qytetarët e kësaj pjese të nisë marja shërbimeve në këtë qendër. Si datë, si para shikim fakt, në më në kemë, na si pas shikim e kemi po në fillim qërshurit me qendër, por në që se na shkojmë punimet mire, nuk kemi ndonjë një pengjes, shpesum që do të hapëm edhe para kësaj datë që është të planifikuar. Mirë po se çfarë shërbimesh do të jepen në këtë QMF, tregon mjekja e përgjithshme Ardita Kafexholli. Zona Prishtinës së Re është një zonë e cila është në rritje sa i përket numrit të banorëve, ku këta banorë duhet të udhtojnë mjaft lart për të marrë shërbimet shëndetësore të kujdesit primar. Andaj ka qenë mjaft e rëndësishme ndërtimi i kësaj qendre të mjekësisë familjare për të ofruar më tepër me këta banorë, si dhe për të akurtuar kohën atyre. Stafi në këtë qendër do të jetë i përbërë nga mjek të përgjithshëm, stomatolog, fizioterapist e të tjerë. Mirë po për funksionalizimin e kësaj qendre, më të lumturit janë banorët që jetojnë në këtë pjesë. Kjo lagje më këqyrë ka nevoj, më këqyrë se këta janë penzi këtu, s'ka nevoj, më shku ma poshtë. Që jemi të knaqën, ky rreth nuk ka pas asnjëherë një ambulant, presim që më ndërtu edhe shkolla, edhe ambulantat, edhe qerdhet. Komuna e Prishtinës ka investuar rreth 500.000 euro për ndërtimin e saj. Do të ndrojmë temë dhe do flasim për qeverinë e Republikës së Kosovës, e cila sot ka mbajtur një mbledhje elektronike në cilën janë miratuar 11 rregullore. Ndërtohet ato për pagën bazë dhe përvojën në punë për të punësuarit në sektorin publik. Sipas qeverisë në këtë mbledhje është miratuar edhe rregulloria për shtesën për licencë të avancuar për nëmpunësin arsimit të parauniversitar, rregulloria për shtesën e nëmpunësit në sistemin shëndetësor, rregulloria për shtesën funksionale për krijuesin dhe performuesin e artit dhe të kulturës, dhe rregulloria për kompensimin antarëve të shërbimit të jashtëm të Republikës së Kosovës që ushtrojnë detyrën jashtë vendit. Gjithashtu është miratuar edhe rregulloria për kompensimin për udhëtime zyrtare dhe shpenzimet e përfaqësimit, rregulloria për kompensimin për kujdestari, punën gjatë natës dhe punën jashtë orarit të punës, rregulloria për shtesat për të punësuarit në sektorin publik, rregulloria për shtesën funksionale, rregulloren për kompensim për funksionin shtesë dhe rregulloria për ekspertët që përcakton rregullat dhe procedurën për zbatim të shtojcës 14.4 të ligjit për pagat në sektorin publik. Dresa mbledhjen e qeverisë mbajti në mënyrë elektronike, i pranishëm ishte në zyrën e tij kryeministri Kurti, në cilin priti 3 deputetë nga kuvendi i Serbisë.
Enis Imamovic, Selma Kuçevic, Shaib Kamberi dhe Suleiman Uglajnin kanë qëndruar sot për një vizit në Kosovë ku janë takuar me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti. Përmes një komunikate për media të lëshuar nga zyra e Kurtit thuhet se përfaqësuesit shqiptarëve dhe bosnjakëve në Serbi kanë kërkuar që të ketë reciprocitet më falni të drejtave me serbët që jetojnë në Republikën e Kosovës. Tre deputetët në kuvendin e Serbisë që pranojnë Kosovën e pavarur, Enis Imamovic, Selma Kuçevic dhe Shaib Kamberi, së bashku me dr. Suleiman Uglajnin, potencuan që janë të paknaqur me statusin e boshnjakve edhe shqiptarve në përgjithësi e posaçërisht në komunat e Novi Pazari, Tutinit e Sjenicës në Sandjak, si dhe të Preshevës, Medvegjës e Bujanosit në Lugin. Ata kërkuan reciprocitet të drejtave me serbët në Republikën e Kosovës, thuhet në njoftimin e qeverisë së Kosovës. Në këtë është diskutuar edhe për elementet përbërëse të propozimit evropian për normalizim të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në fund komunikata thotë se në këtë takim u tha qëndrimi i përbashkët se për paqe të qëndrueshme dhe siguri në Ballkanin Perëndimor mund ketë simetri të drejtash dhe jo qasje privilegjuese ndaj një pakice apo komuniteti. Risa sot priti mësafirë në zyrën e tia, i dje ishte mësafirë në një ceremoni zyrtare i presidentit turk Recep Tayyip Erdogan. Gjatë qëndrimit në Turqi, kryeministri Kurti dha një intervist për televizionin turk TRT. Kreu i ekzekutivit i është përgjigjur përmes kësaj interviste dhe deklarimeve të emisarit të SBA-s Gabriel Escobar, se asociacioni s'është çështje për cilën vendos një person, me që është një marveshje dhe obligim dërkomtar për cilën është pajtuar Kosova. Kurti ka thënë se Escobar është shumë i përfshirë dhe shumë aktiv, por si pas Kurtit, duhet që në të kujdes shumë dhe ferë. E po, zotri Escobar është shumë aktiv dhe shumë i përfshirë dhe e mirë pres këtë. Jemi takuar disa herë, por duhet të jemi të kujdes shumë dhe të jemi ferë. Por ajo që po paraqes si kushte për çfarë do lloje asociacioni si janë qëndrimet e mia arbitrare, apo mendimet e mia personale. Vullneti popullit Kosovës dhe kushtet tutshmëria më kanë bërë që të them se në fillimisht, kemi nevojë për njohje reciproke dhe vetëm pastaj ndonjë lloj asociacioni. Mos ta harrojmë shijen e keqe nga Bosnia e Hercegovina, ka thënë Kurti për TRT. Ndërka që në mesancën e fundit të kuvendit të Kosovës, kryeministri Albin Kurti pati replika dhe kundërshtime liderin e Lidhjes Demokratike të Kosovës, Alnumir Abdigjiku, sa i përket pikrisht asociacionit. Ndërsa ndaj këtij të fundit, sot akuzat e etiketimet i vazhduan zyrtar të partisë së kryeministrit të cilët të vinë nga Shqipëria. Ata përdoren edhe terme fyese ndaj liderit të partisë opozitare, duke marrë shkas çështjen e asociacionit, derisa gjerë tani nuk kanë komentuar fare qëndrimit e liderit të tyre për këtë temë. 6 kushte i vendosi kryeministri për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe në Kosovë. E para, asociacioni duhet të jetë në përputhje me kushtetutën dhe ligjet në fuqi në Republikën e Kosovës. E dyta, asociacioni nuk mund të jetë monoetnik. Duhet të ndërroj emrin, nuk mund të ketë bart asnjë pushtet publik apo ekzekutiv. Duke u bazuar në kushtetutë e ligjshmëri, edhe kreu i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku në të shtatë, tha se duhet të themelohet asociacioni. Domethënë, unë kërkoj të njëjtën gjë që kërkon ai sot. Asociacion sipas kushtetutës së Kosovës. Edhe ne të kemi autorsi. Tani, pse është e rëndësishme të kemi autorsi? Sepse partnerët alternativ të SBA-ve nuk janë LDK-ja, janë serbët. Intervista e dhëmë për të shtatë gjalli disa reagime nga antare televizijës e vendosja, pikërisht nga ata që Abdigjiku i quajti grupi i Tiranës, që si pas ti nxisin qëndrime anti-amerikane. Si pasoj kësaj, antari i kryesisë së vetëvendosjes nga Tirana, Elvis Hoxha, në një shkrim në rrjetet sociale, e quajti Abdigjikun edhe skizofren. Kuptova vetëm se skizofreni vogël u mirë nuk di se si të jetë kryetari në fazën e tretë të LDK-s, sepse mendojeni mirë, pas fytyrës të LDK-s rrugoves vjen shfytyrimi i LDK-s Mustafa, i Gjori Lumir, nuk po di atë ketë a mos ketë fytyrë në pritje të përfundimit të reflektimit për me kalu kohën shpiku grupin e Tiranës. Statusin e Hoxhës e shpërndau edhe aktivisti tjetër i kësaj partie nga Shqipëria, Hysamedin Feraj.
Reagimeve ju bashkan gjetë edhe zyrtari tjetër i vetëvendosjes që synon të postin e deputetit në Shqipëri, Bojken Abazi, ku përmes mbishkrimit në një selfie i dërgoj përshëndetje kryetarit të LDK-s, duke ju përzier paksa në botën e ndjenjave. Zajernicën e ndalëm në vitin 2015, do të ndalëm edhe tani. Një foto përshëndecen nga Tirana për Lumirin, djalin e dashuruar me Zajernicën. Lidhur me themelimin asociacionit të komunave me shumicë serbe, i dërguar i Amerikan për Ballkanin, Gabriel Escobar, u shpreh së fundi se pavarësisht qëndrimeve të kurtit, do të zbatohet marrëveshja për asociacionin. Nga kjo treshe nuk kanë munguar as kritikat ndaj tij. E një aktivist tjetër i lëvizjes vetëvendosje nuk është të pojep shumë zorë me komente në rrjetet sociale, me qenë se është rahatuar në një pozitë shumë të mirë në një institucion në qëndror të vendit. Bashkim Nurboja është zgjedhur kryetari bordit të Bankës Qëndrore të Kosovës. Nurboja ka qenë aktivisti partisë në pushtet vetëvendosje, me cilën parti ka qenë edhe kandidat për kryetar të PES në vitin 2017 dhe kandidat për deputet i kuvendit të Kosovës në zgjedhjet e vitit 2019. Në qeverin Kurti 1, kryeministri Albin Kurti kishte emëruar Nurbojën zëvendësministër në Ministrinë e Zhvillimit Rajonal. Lajmin për zgjedhjen e tij në këtë pozitë ka bërë të ditur BÇK-ja përmes një komunikate drejtuar medieve. Përveç kritikave që kanë të bëjnë me punësimet partijake, opozita po e kritikon ekzekutivin edhe sa i përket neglizhencës së procedurave lidhur me pagën minimale. Madje nga partitë opozitare po kërkojnë edhe përfshirjen e veteranëve në këtë ligj. Për këtë projekt ligj është vetëm shqyrtimi parë, pra. Ishte qeshuri i vitit të kaluar, ku votua në parim projekt ligji i cili hap rrugë për rritjen e pagës minimale. Por kanë kaluar më shumë se 7 muaj, që rritja pagës minimale nga qeveria e Kosovës po qëndron në sirtaret e kuvendit dhe nuk po shqyrtohet nga komisionet. E ky projekt ligj nuk e parashë lidhjen e pagës minimale me pensionin e veteranëve, siç ishte kërkuar nga këta të fundit. Një gjë e tillë po vazhdon të kërkohet nga opozita. Çdo vonesë e ligjit për pagën minimale është e pakuptim dhe e parësyshme. Absolutisht çdo vendim që merret pa përfshirjen e kategorive të dalura nga lufta është e pa drejtë dhe pa pranueshme. Kërkesën ngjashme ka edhe opozitari tjetër nga AAK, Paul Lekaj. Në asnjë mënyrë kjo kategori që ka dhënë gjithçka nga betja dhe e ka ndërtuar shtetin e Kosovës që të linën anash. Ndërkaq nga deputetët e pushtetit, vonesën arsyetojnë si që thonë me synimin për konsensus më të gjirë, teksa zotohen se brenda këti viti do ta procedojnë në lexim të dytë projekt ligjin për pagën minimale. Ne e kemi një rregullim të vitit 2016, në dhjetorit të vitit 2016, kur veteranët e luftës ose paga minimale e tyre është hjek, vërtet është hjek nga paga minimale. Tash, ideja këti dialogu ka qenë që të diskutohet dhe të sqarohet kjo dhe potencialisht arrijet një dakordësi për këtë çështje. Dhe ne kemi prit këto rezultate. Tash ne presim, me qëtë këtë vit, gjithësësi ligji për pagë minimale do të përfundojë. Projekt ligji i miratuar parashë rritjen e pagës minimale në 264 euro bruto apo 250 euro neto, nga 130 deri në 170, sa është aktualisht. Kërkes për ekzekutivin ka dhe Lidhja Demokratike e Kosovës, e cila po kërkon që të pezullohet të vendimi për dyfishimin e tatimit në pronë. Madje ata kanë shprehur edhe kritika të ashpra ndaj këtij vendimi. Kanë kaluar pothuajse 2 javë që kur qytetarët u njoftuan për dyfishimin e çmimit të faturës së tatimit në pronë. Që nga kur u kumtua lajmi, partitë opozitare kundërshtuan që qytetarët të paguajnë më shumë, duke marrë parasysh edhe inflacionin e lartë. Deputetja e LDK-s, Hykmete Bajrami, përveç kundërshtisë, po thotë se ka dhe gabime në vlerësimin e pronave. Është vërejt që në fakt vlerësimi ka shumë gabime, të cilin e kanë konfirmuar edhe në shkresat zyrtare vetë Ministria e Financave drejtu komunave të Kosovës, duke thënë që një prej mjeteve të softverit nuk ka funksionuar dhe në fakt është injoru komplet në nëzonimit. Ish Ministria e Financave ka thënë po ashtu se shtrëngtimi i tatimit në pronë po vjen në një periudhë të rënduar socioekonomike.
Tani duke marë parasysh edhe inflacionin, sidomos në shporten bazë të konsumatorit, që ka godit shumë gati që 12 muaj qytetarin ton, na kemi bo kërkes Ministrisë e Financave që në fakt ky rivlerësim të pezullohet, faturat që i gjeneron Ministria e Financave të i gjeneroj me vlerësimet e fundit. Përfaqësuesja e LDK-s ka dhe një kërkes në emër të partisë për Ministrinë e Financave. Për pas kësaj, na kemi kërku gjithashtu që të cilët sa më shpejt ligji, i cili me tani është i finalizuar dhe qëndron e sirtarin e Ministrit e Financave për të atim në pronje ligjiri, i cili kishme e adresu qështjen. Ajo që ka është kërkesot e gjitha komunave në Kosovë është që t'ju lejohet fleksibilitet me i madhë në caktimin e normave tatimore. Ndryshe, Ministri i Financave Hekuran Murati, ditë më parë i ka propozuar komunave që të gjithë tatim paguesve t'u falen deri në 100 euro nga vlera tatimit në pronë për këtë vit, por pastaj në një përgjigje ndaj një komune, përmes një shkresi ka njoftuar se nuk ka autorizuar komunat ta bëjnë këtë. E kritikat e opozitës nuk mungojnë as në qeverisjen lokale në komunën e Lipjanit. Opozita po e kritikon udhëheqësjen e kësaj komune për mos investim në një rrugë të fshatit Glogoz për arsye politike, por kjo gjë po kundërshtohet nga komuna. Gjatësia e saj është diku rreth 500 metra, por problemet në të janë të shumta. Kjo rrugë e pa asfaltuar në fshatin Glokoc të komunës së Lipjanit, po ju sjell të lashe 4 familjeve, të cilat përmesaj lidhen me pjesën tjetër të fshatit. Vështirësit për të kaluar janë të mëdha, qoftë në këmbë apo me makinë, detaje për çka japin vet banorët. Rruga është e pashtrume, është shumë e pakalueshme për fëmijë sidomos që i shkojnë në shkollë, shumë e kanë problem. E kanalizeme me ujësjellse me krejt, na domethënë telat e rrymës këtu 500 metra, çka janë, na vetë kemi blim. Vetë kemi blet telat e rrymës, vetë kemi bë kanalizimin, vetë ujësjellsin, kur asnjëherë komuna s'ka bë për këtë rrugë kurrë. As për këtë familje këtu. Këtë rrugë veç kur bëhen zgjedhjet, i bin dy kamiona zonë, i gjujn, sa për me mlu. Edhe nuk vje kush më me kqyr shka ko, ako uja del për mi, as del për mi. Shqetësimi më i madh këtu, mbetën shtyllat elektrike, të cilat janë pothuaj se gati të rëzohen. Problemi tjetër është me shtyllat rrymës, këtu kaloj thmija vinë në shkull, piktujt në kom, të në shkull, nëse e shtyllë rëzohet, ata të kecit mujnë me ditë so ko pasuja. Për të gjitha këto probleme në rrugën kruja të Glogocit, kanë një përgjigje nga komuna e Lipjanit. Momentalisht nuk e kemi të planifikuar në buxhet për vitin 2023, por në planifikimin e ardhshëm buxhetor do ta fusim në agjendë dhe do ta rregullojmë këtë problem për ato 3-4 familje që janë atje. Me asfaltimin e asaj rrugice do t'ia zgjidhim edhe problemin e kanalizimit, por besoj edhe problemin e ujësisë që do t'ia zgjidhim, se kur është pun kanalizimi në atë fshat, nuk kanë çën atë shtëpi, prandaj nuk është shku kanalizimi deri te atë shtëpi. Por nga radhët e opozitës, Arsim Jashari i Partisë Demokratike të Kosovës pretendon se komuna këtu s'po investon për një arsye tjetër. Kryetari Imri Ahmeti me ekzekutivin e krye e bën selektimin e qytetarëve, i ndon në tri grupe, interesin e ngusht njështë e vetë që ka ofër ata janë primar, njështë që kanë bindje të njëjtë politike janë dytë, sekundar, dhe këta tretjen qytetarë që nuk e kanë bindje të njëjtë politike dhe sherri këty në bindje politike të kundërta, këta qytetarë vujnë edhe sot edhe pot edhe ju gjendjen si është. Si pas banorve, kërkesat adresuar në komunë kanë qenë të shumta, mirë pas njëherë nuk janë marë parasysh. E me këtë lajmë po e mbyllim edhe këtë edicion informativ, gjithë ju që ndatë këto momente me ne për të informuar, faleminderit shumë, mirë mbetje.